Shërbëtorët e krimit janë njerëzit e policisë, ishte kryefjala e debatit me tonën të larta në Komisionin Parlamentar të Sigurisë, nxitur nga arrestimi i shefit të komisariatit të Laçit si personi lidhur me baronin e drogës Gëzim Çela në trafikimin e drogës. Si gangster nuk drejton dot njëri këtu, ti je jo një ushtar, po ti je një posaçiv. Deputeti Ervin Saljani kërkoi që ministri i Brendshëm Tauland Balla të paraqitet për të dhënë llogari për situatën aktuale në vend. Kërkoni që të vijë këtu nëse nuk ka frikë. Për të fshehur gjë, ministri i Brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë mos dalin aty ku mendojnë që kanë vetëm në përkonferenca apo në Facebook dhe të përgjigjen se si në çdo operacion si dhe dje. Kapen ata që janë shërbëtor, u bëjt disa të rast që shërbëtor të krimit janë drejtues lartë policisë shtetit. Dje shefi komisariatit në Kurbin, shërbëtor i kriminelve i kapur nga spaku, ndërkoj që policia shtetit nuk zbaton do të urdhrat e arrestit, edhe kjo në mënyrë të përsëritur për tre kriminel tjerë. Ashtu siç, me të drejt, Zoti Xhaferaj ju tha që ka disa element që ministri mbrojtjes dhe po e përsërisë, kryetarja shërbimit informativ shtetror duhet ishin këtu, po ndodhin dhe ka ndodhur ngjarje në veri të Kosovës. Ku vënë raportojnë këta? Si nuk ka asnjë shqetësim këtu? Ka ndodhur ngjarje atje, a ka ndonjë shqetësim ministri i mbrojtjes, a ka kapacitete ushtria shqiptare? A është e vërtetë që ushtria shqiptare nuk rekruton dot thuajse më shumë se gjysmën e kapaciteteve të nevojshme të personelit? Folët 360 gradë për gjithçka. Harruat diçka që ka të bëjë me nenin 36 të rregullores në lidhje me kërkesat që bëni. Është disa ta herë që ripërsërisni një kërkesë që u kanë kapur në gabim. U kanë kapur në gabim sepse keni depozituar kërkesë për ministrin e Brendshëm dhe nga 7 deputet mezi arriti të bëheshit 6. Duheshit 7. Përpara se mbledhja e komisionit të ndërpritej, deputeti demokrat Saljani ngriti akuzat të drejtpërdrejta deputetit socialist Alban Xhelili. Ka ardhur parlament vetëm për të ngritur dorën. Ti je një prej njerëzve që ka ardhur me mbështetjen e krimit, popot, njoft. Opozita vendosi të largohej nga komisioni ndërsa çështja e kodit penal të përfshirë në rendin e ditës u vendos të shtyej në një tjetër mbledhje me prezencë të anëtarëve të opozitës.